Si u infektua, tigri del pozitiv me testin e COVID-19, para lajmërimi e ekspertëve për kafshët. Një tigër në kopshin zoologjik në New York rezultoi pozitiv me COVID-19. Tigri në një kopësh zoologjik në New York rezultoi pozitiv me COVID-19. Lajmin e konfirmoi Departamenti i Shërbimeve Veterinare të Departamentit të Shteteve të Bashkuara. Tigri në fjalë mendohet të jetë kafsha e parë që dihet se është infektuar me virusin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa kafshët e tjera, të gjitha kafshët shtëpiake, janë testuar pozitive për pranin e virusit. Ekspertët thonë se nuk ka pasur raste të raportuara të kafshëve që përhapin virusin tek njerëzit. Shoqëria e mbrojtjes së jetës së egër, e cila administron kopshin zoologjik, e identifikoi tigrin si Nadia, një tigër 4 vjeçar malajan. Kopshi zoologjik tha që Nadia dhe motra e saj Azul, dy tigra amur dhe tre luan afrikan, kishin pasur kohë të thatë. Meqense kafshët duhet të futen në anestezi të përgjithshme për të bërë testin, veterineri që mori pjesë vendosi të mos i testoj kafshët e tjera. Të gjithë tigrat jetojnë në ekspozitën e kopshit zoologjik Tigër Montain, por një tigër mashkull amur që jetonte në këtë ekspozitë nuk tregoi asnjë simptom. Ne e testuam me shumë kujdes dhe do të sigurojmë çdo njohuri që marrim në lidhje me COVID-19, e cila do të kontribuojë në të kuptuarin në vazhdimsi në botë mbi këtë koronavirus të ri, tha veterineri. Megjithëse ata kanë përjetuar një ulje të urekësit, kafshët në kopshin zoologjik janë duke u bërë mirë në kujdesin veterinar dhe janë aktiv, vigjilent dhe ndërveprues me kujdestarët e tyre. Nuk dihet se si do të zhvillohet kjo sëmundje tek macet e mëdha, pasi specie të ndryshme mund të reagojnë ndryshe nga infeksione të tjera. Por ne do të vazhdojmë të monitorojmë ato nga afër dhe të parashikojmë rikuperime të plota. Në përgjigje të pyetjeve të dukshme, sepse tigri u testua për virusin kur autoritetet po përpiqen të testojnë dhe të japin rezultate njerëzve në të gjithë SBA-në,